Përshëndetje, mendja e pranon, zemra e mohon. Për çfarë është fjala? Është fjala për një fenomen të natyrës njerëzore, ku nda diçkaje i funksionon logjika e kulluar, e pranon atë, por që zemra e përgënjështron. Dhe këtu është fjala për çështjet e besimit. Si gjithnjë me Hoxhën e nderuar Ahmet Kalaja, këtu në ciklin e emisioneve thesar. Sepse me të vërtetë në librin e Zotit, këtu ka theksare të jashtëzakonshme. Pikërisht që kanë të bëjnë me sjarimin e këtyre dilemave njerëzore. Vetë Zoti në Kur'an e paraqet këtë fenomen që shumë njerëz gjatë gjithë ekzistencës njerëzore i ka munduar ky lloj kontradiksioni. I gjem dhe sot në realitetin aktual, njerëz të cilët, kur fjen fjala për çështjet e besimit, i pranojnë dobin, pranojnë të vërtetën, e pranojnë me mendje, mirë po zemra u apërgjinishtron. Mirë se të kam o gjinderuar. Mirë se ju kam o dhoni vë. Si parantezë mund të themi pra që... Gjithë unë mendoj do të e karakterizon natyrën njerëzore gjith, kjo. Gjithë filozofia e kësaj qëndron në faktin e asaj që ne në gjuhën e fesë i themi udhëzimi. Udhëzimi vjen edhe ai me një dritë dhe një avantazh nga Zoti i gjithësisë. Sepse, do të thonë është vërtet që njeriu në momente të caktuara reflekton, në momente të caktuara kupton, në momente të caktuara po vjen pastaj tek pranimi, tek zbatimi, tek futja në, si më thënë, brënda kondigentit besimit, aty njëriu pastaj fillon dhe përplaset me diçka, apo mendon se do të humbi diçka, edhe kjo e bën që t'japi përparësi pastaj materialis në shpirtërorës, t'japi përparësi jetës saj botën dhe asaj që është diçka e logjikshme. Dhe Zotin Kuran neve në ka treguar shumë raste tila, përshëm populli Ibrahimit a.s. Në një moment debati, ku debati kishte arritur kulmin mes Ibrahimit dhe popullit ti, kur i thanë Ibrahimit, i thanë, po mirë këto zotat tonë, kush i qëmtoj kështu? Sa pyet një atë të madhin, thanë. Thotë Zoti, ferë gjahu ila e mfusihim. Ata reflektuan, kalumaha u lajën të kumë. Thanë, po me të vërtet, po. Po s'flasin. S'flasin. Pastaj thotë Zoti, pastaj, mas kësaj, ata vazhduan në të kotën e tyre. Thanë, tjo Ibrahim e ke bërë, etjere. Pra e pranuan atë që farë është logik e pastër, patën një arsyetim të ndriçuar për momentin. Për momentin, mirë po nuk u udhëzuan. Për këtë arsye ne themi vazhdimisht ihdina siratal mustaqim, o Zot na udhëzon rrugë drejt. Mm-hmm. Pra, nuk është arsyeja apo intuita apo inteligjenca e njeriu, ajo që udhëzon njeriu. Udhëzimi është një dritë që depërton në zemrën e njeriu si dhuratë nga Zoti i gjithësisë. Kemi rastin tjetër, për shembull, profeti Muhammed alayhi salatu sallam, në një rast i thotë dikujt, thotë sa zota ke? Po thotë kam 7. Po mirë, thotë, kur je keq, kujt i drejtohesh, thotë atij që është në qiell. Pra, ka momente njeriu që ose thotë Zoti për idhujtarët, dhe kur ata janë në momente të vështira, në det, që dallgët e detit i kanë rrethuar anijet e tyre, i luten Zotit, Allahut me sinqeritet të plotë. O Zot, po na shpëtove, po na nxorrën në breg, do të jemi për besimtarëve. Falem menaxhau min el berr, dhe kur dolën në breg, prap ata u kthyen në mohimin. E tyre. Ja, se ke rastin e Firaunit, do të thonë shtem shumë interesante kjo. Rasti i Firaunit, Zoti tha, ai në vetveten e tij ishte i bindur që kjo që po thot Musa është e vërteta, mirëpo vazhdonte në të kotën. Mm-hmm. Ja, un kam përzgjedhur dy ajete, faktikisht ka edhe më tepër, sepse gjithmonë merren dhe për referencë precedent të caktuar që kanë ndodhur në kohë profetike, por sidomos precedent në kohën e thirrjes të profetit Muhammed. Nëse ti o Muhammed i pyet ata, kush i ka krijuar qiellin dhe tokën, me siguri që do thon Allahu. Atëherë ti thua ju, qoftë i lavdëruar Allahu, por shumica e tyre nuk e din. Pra kemi surja e Lukman në ajetin 25. Pra ato me siguri do thonë, pra nuk ka diskutim që ai i ka krijuar, sepse këtu bëhet fjalë për atë kontradiksionin, pra ato e pohojnë. Pranon se ka një Zot, pranon se ka një krijues dhe s'pranon që
ti nënshtrohesh, nuk pranon që ti bindesh. Domethënë vuajt janë thonjza ose paradoksi më i madh që profetët e Zotit kanë vuajtur me popujt e tyre, ka qenë pikërisht kjo pikë. E pranonin Zotin si krijuesin, e pranonin Zotin si qenien absolute, e pranonin Zotin se ndorën e tij është gjithçka siç ishte rasti, kush e ka krijuar qiellin dhe tokën. Dhe pastaj shkon tek idhulli, i lutesh dhe i falesh, ose shkon tek një putë, cilën ka bërë njeriu, i lutesh dhe i falesh ose i kushton atij akte sakrifice apo adhurimi. Për këtë arsye do të thonë, po thonë se të gjithë dietarët e Islamit thonë që arma më e mirë për të depërtuar tek njerëzit është arma e arsyes. Përdor arsyen. Pra, me njerëzit nuk është mirë që gjithmonë themi ka thonë Allahu, ka thonë Allahu, ka thonë pejgamberi, sepse ka njerëz që nuk e konceptojnë dot dhe nuk e perceptojnë dot këtë gjë që ti e konsideron absolute për ty. Ka thonë Zoti për ty ka marrë fund. Nëse për di këtë tjetër mbetet e dyshim. Kush tha që ka thënë Zoti, po kush tha që pse ka sigurt që ka etj. Që quhet sofizëm. Momentin që ti përdor logjikën, si tha Ibrahim alayhis salam, mirë tha, ju keni Zotin juaj në qiell, okay, ai është Zoti. Si puna juaj? Në momentin që perëndoi, tha, po mirë, tani që kam hall, kujt i lutem? Iku, Zoti, para hodhi poshtë me arsye. Tha, në tha, po ne kemi një alternativë tjetër. Si më thonë një grup tjetër në popullin e tij. Tha, çfarë alternative keni ju? Tha, kemi për Zot hënën. Tha, okay, hëna. Erdhi një moment që hëna perëndoi, tha, po mirë, tha, unë tani kam nevojë për Zotin. Po ta gjej. Një grup tjetër i popullit të tij tha, ne kemi më mirë, kemi diellin, dielli është burimi i jetës, burimi i energjisë etj. Tha, okay. Në momentin që dielli perëndoi, tha, po dua Zotin tani, ku ta gjej për hallet e mia. Pra, përdorimi i logjikës është shumë i nevojshëm, sepse arsyeja është armë. Është, si më thon, mjet shumë i fuqishëm, po nuk është kusht që njeriu të zohet. Sepse njeriu ka tundime, shejtani e tundon. Pozita që mund të ketë në shoqëri, ka shumë njerëz që nuk kanë bërë musliman, nga vetëm se do të humnin pozitën e tyre, pushteti, mund të jetë shkak. Mund të jetë shkak edhe smira, mund të jetë shkak edhe inati, mund të jetë shkak edhe mendimi. Pikërisht. Qasja arrogante, për shembull, qasja me unë po marë dy shemuj, një po marë për referencë, se dhe si shembul ato që ka qarkulluar këto ditë në internet, letra e një bashkëshorteje, e një gruaje, që kërkon të ndihmë psikologjiku duke i treguar për bashkëshortin e vetë që është bërë besimtar dhe ishte interesante se çfarë vuante ajo më tepër. Pra, ishte mrekulluar me gjithë shka që i kishte ndodhë bashkëshortit të saj në momenti që ishte bërë besimtar. E mrekulluar, por e tronditur nga fakti jo i shëndrimit, por e trëmbur nga forca e arsyetimit të tij. Pra gjithçka e gjithçka kundërshtonte. Fakti që s'gjente asgjë për ta kundërshtonte, ndaç në ligjërimin e atij, komunikimin dhe në ndaç po në sjelljen e tij. Pra edhe kjo është shumë interesante. Kjo nuk ishte qasje arrogante. Kjo ishte dorëzim përpara këtij fakti dhe trëmbje. Në një farë mënyrë ishte frikë. Por unë një raste të tjera dhe një rast kur të paktën unë e kam nuhatur që është qasje arrogante ndas e pranon në vlerën e besimit ndikush të mirat, forcën e madhe që ka në shëndrimin për mirë të njerëzit, por në fund nuk e pranon atë. Ose ndalon të tjerët. Ose edhe ndalon. Nëse mban një ligjërat ose ftohet diku në një emision është brillant për sa i përket trajtimit të fesë, mirësive që në momentin që vjen tek fëmia e tij ose tek vajza e tij, kemi shumë raste të tilla, njerëz që në paraqitje të jashtme duken shumë mirë, shumë njerëz të arsyeshëm. Dhe në momentin që vjen dhe më thonjza, vjet në provë me fëmin e tij, me djalin apo me vajzën apo me nusën e djalit, nuk e pranon dot, nuk e përthyn dot, nuk e është si puna e saj që kur flasim ne për shembull për diskriminimin, themi që martesa është e hapur për të gjithë, nuk ka problem çfarë gjyre ka personi që kërkon dorën. Ëh? Kështu flasin të gjithë. Momentin që dikush vjet në provë tek vajza e tij që t'ia kërkojë, domethënë një tjetër me një ngjyrë tjetër ose tek djali i tij që ka kërkuar një vajzë me një ngjyrë tjetër, njeriu kthehet në origjinë domethënë. Pra e humb arsyen. Kjo quhet humbja e udhëzimit. Ai arsyen e ka, atë po ta pyesësh, thotë s'ka problem, po jo tek fëmia im. Pse duhet të jem unë i pari etj. Kështu të puna këtyre njerëzve, domethënë, ata nuk kanë njerëz që e ka marrë Kur'anin për të gjetur në të diçka, vetëm se Zoti më ka udhëzuar. Momentin që njeriu e ka marrë Kur'anin për të gjetur në të diçka që
si kapet me Kur'anin. Kapet me Kur'anin. Nuk ka gjetur, e ka kuptuar që është gabim, po prap nuk e ka pranuar. Ndodh për shembull kohën e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Profeti sallallahu alaihi wasallam kur falen Ka'ben natën, vishin në dytarë dhe dëgjonin leximin e tij të Kur'anit. Po ti gjatë gjithë ditës e mallkon, e shan, e ofendon. Dhe shkon natën dëgjon se si e lexon Kur'anin, do të thonë ka një lloj kontradikte. Un atë e quaj domethënë udhëzimin. Udhëzimi është një dritë që Zoti ja jep durat kujdo për njerëzve. Dhe në momentin që Zoti tek njeriu sheh pastërti, sheh sinqeritet, ja mundson atë dritë. Dhe në momentin që Zoti tek njeriu sheh se nuk e meriton udhëzimin, Zoti nuk e jep pavarësisht ai mund të përjetojë me qindra apo me mira fakte dhe argumente që prit se ky Kur'an nuk është e pamundur të jetë produkt njerëzor ose kjo fe është e pamundur që të jetë e bërë nga njeriu është e pamundur. Ka të bëjë ky udhëzim me arsyen ton ndoshta nuk mund ta gjejmë atë të fundit fare atë arsyen e fundit fare. Por mund të qasemi nëpërmjet një elementi ose një lloj atributi siç është sinqeriteti, pra ku njeriu është i sinqertë. Ndoshta është kushti faktikisht Zoti në Kur'an ata thotë që e deshën udhëzimin me sinqeritet ne i udhëzuan. Pra nëse me të vërtetë njeriu po e kërkon të vërtetën, Zoti do të japë atij shenjat, faktet dhe argumentet për të shkuar te kjo e vërtetë. Nëse ai është i sinqertë për ta gjetur të vërtetën, për ta kërkuar të vërtetën, nuk është i qetë me gjendjen dhe situatën që ai është, atëherë Zoti i madh do të japë me shpresën e Zotit udhëzimin. Pra ka të bëjë shumë domethënë zemra ju e that, domethënë mendja e pranon, zemra refuzon. Faktikisht zemra domethënë varet se sa ka dashur ta njohë këtë të vërtetë, sepse në momentin që ai donte ta njihte këtë të vërtetë, ta arrinte këtë të vërtetë, Zoti do të kishte mundësuar patjetër. Pra, domethënë njeriu të njëherë arsyeja i del jashtë kontrollit, të menduarit i del jashtë kontrollit. E si pasoj, nuk e komandon dot më me shpirt dhe me zemër. E si pasoj njeriu mund zbuloj shumë të vërteta, shumë gjëra të drejta. Dhe në momentin që njeriu e fut në kontroll situatën, atëherë është zemra ose ajo e dytë, domethënë që merë pushtetin dhe... Unë e kam përzidhur këtë si tem, sepse nuk është thjesht një sjarim mbi natyre njërzore, ingusht, ose që ka rëndësi për njëri unë individ, po ka rëndësi dhe në përmasën e vetë historike, sepse shumë njërës në i fara mënyre nuk e kuptojnë dot një loj ndari, një loj zhvillimi historik që ka ndodhur, ndërkohë që për këtë lloj zhvillimi ka një ajet kuranor kur Zoti tregon për hebrejt dhe thot të cilët ata për të kishtere dhe hebrejt e njohin të dërguarin më mirë se sa fëmijët e tyre. Të paktën nëpërmjet një qasje individuale kam kuptuar që me ardhin e profetit Muhammed u themelua në i farë mënyre linja, ose ju shtua dhe një segment tjetër, asaj linja përgjatë gjithë historisë të njerëzimit që ka të bëjë, që mendja e din që kjo është e vërteta, por zemra nuk e pranon, nuk e di se sa e sakt është kjo. Mund të e tregoni ose mund të zbërtheni konkretisht se çfarë ndodhi. Pra, me qartë, dhe më thonë, Zoti i madh në Kur'an jep rastin si më tipik si rast, domethënë rastin e hebrejve. Po. Dhe thot në surën Al-Baqara, thot ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Ata e njohin shumë mirë profetin Muhammed. Hebrejt pse kishin vajtur në Medinë? Ndërkohë që kishin problemet e tyre, domethënë, vajtën në Medinë sepse ata e dinin që profeti i fundit do të vinë në vendin e quajtur Yathrib, që është ishte i vetmi vend në atë kohë që kishte palma në gatishull në arabik. Dhe vajtën atje sepse ata e dinin shumë mirë profeti i fundit do të shpallet pikrisht dhe shpallja e tij do të mbyllet në Medinë. Në momentin që profeti Alislam erdhi në Medinë, këta njerëz emigruan, këta njerëz vuajtën, këta njerëz kishin probleme me arabët autokton, derisa u qetësuan gjakrat e gjitha. Qëllimi kush ishte? Profeti i fundit. Erdhi profeti i fundit e refuzuan. Po pse? Kush ishte arsyeja? Po ne e pritshim që të ishte prej nesh. E mundi ndjenja arsyet. Pra kemi të bëjmë një mundje të ndjenjës mbi arsyet. Dhe ne shpesh herë, domethënë, shohim deklarata nga më interesantet në raport me Islamin, në raport me profetin Muhammed alayhiselam, në raport me Kur'anin, disa shkencëtarëve të njohur perëndimor. Fundja fundit dhe kur vjen pastaj në fund fare,
Mi gjithë këta njerëz që nuk besojnë ose nuk e ndjekin Kur'anin. Por çna ai bëri deklaratën, thotë, është e pamundur që mos të jetë ky libër fjalë e Zotit. Atëherë ti çfarë të mbetet në momentin që e bën këtë deklaratë? Atëherë ka shumë arsye që njeriu nuk udhëzohet. Unë mendoj se problemi më i madh i mos udhëzimit njerëzve është humbja e asaj që ata mendojnë se do ta humbin po të bëhen musliman. Dhe të japim shumë rastin e Herakliut, i cili ju tha karvanit arab, i cili ishte në pallatin mbretëror, tha unë, tha, po të isha atje tek ky person, pra që ju thoni pretendon se është profet, mbasi i mori të dhënat, tha unë do t'i laj ati këmbët. Unë, tha, do t'isha shërbetori i ti, ku ishte mbreti, ku ishte perandori, Bizantin, tha unë do t'i laj ati këmbët. Është deklaratë fortë. Dhe prit. Pastaj mblodhi të gjithë komandantët dhe udhëheqësit dhe i futi në sallë dhe si më thon karvani ose delegatët arab që ishin aso kohë në Siri ishin prezent. Tha unë njerëz, ju e dini se kush jam unë dhe në prehtësinë e gjykimit të arsyes time. Unë besoj se profeti i fundit që ne prisnim ka ardhur, sepse edhe ylli që duhet dilte me profetin e rreth prerjes ka dalë, sepse në librat e shenjt ishte thënë, domethënë se profeti i fundit, profeti rreth prerjes për Muhamedit, me revelatën e parë që do të zbulohet, do të dalë edhe një yll me emër. Dhe ylli kishte lindur. Pra, edhe bota e krishterë në atë kohë ishin kërkim. Tha, unë ju besoni në mbretësinë dhe arsyetimin tim. Than po. Unë besoj, tha, se profetin e fundit e kemi gjetur. Dhe unë besoj dhe mendoj që të gjithë ne siç jemi të deklarojmë futjen në fenë e tij dhe të vazhdojmë jetën. Në atë moment pati shumë reagime negative dhe tip revolte në sallë, domethënë, derisa Herakli tha qetësohuni, të mbas era qetësia në sallë, tha unë thjesht desha të provoj se sa ju jeni të lidhur me mua. Herakli mund ta bënte zgjidhjen, mirë po nuk e bëri zgjidhjen sepse humbte diçka. Kemi rastin e Nexhashiut, një mbret tjetër i krishterë, i cili priti muslimanët e parë ose emigrantët e parë. Në momentet e para që muslimanët u vendosen atje dhe kurajshitët informohen për faktin se muslimanët e parë emigruan në Abisini, vajtën tek mbreti që ishte Nexhashiut dhe i thanë: "Ti ke pranuar këta njerëz, po këta kanë kundërshtuar fen ton, besimin ton, nuk adhurojnë idhujt, flasin me terma mbi këtë, mbi atë, etj, etj." Po, më e keqja këtyre njerëzve, aty kush është, i thanë, tha, se këta nuk e pranojnë Jezusin, si birë të Zotit, e mohojnë Jezusin. Ky grup i sahabëve u ndjen shumë keq, sepse faktikisht, ne nuk e pranojmë Jezusin si birë të Zotit, po jo si profet. Mirë, thot, rini këtu, do t'i thrasë ato arabë, dhe më thënë që këshin ardhën, edhe i thiri, e tha, qëfar thonë ju për Jezusin? Gjafer ibn Ebi Talib, Gjafer ibn Ebi Talib, ishte aty, tha, unë nuk do të flas nga vetja ime, tha, po do të lexoj pjesë nga libri i shenjtë se si ne e besojmë Jezusin. Dhe i lexoj faqen e parë dhe faqen e dytë dhe faqen e tretë të surës Maryam, kapitullit Maryam. Mbasi Xhaferi e mbaron leximin e tij të Kuranit, ngren kokën lart mbreti dhe patriarkët po qanin. Pastaj mbreti mori një shkop dhe bëri një vizë dhe tha, kjo që thot ky dhe kjo që ka thënë Jezusi kanë të njëjtin burim. Nexhashiu ndryshe nga Herakliu e pranoi Islamin, po nuk e deklaroi. Pra gjithë jetën Nexhashiu ka qenë një mbret i krishter, ka gjykuar me ligjet e krishtera dhe kryqin se ishte tradita e tillë e mbante gjithmonë qafë, ndërkohë që ai ishte musliman. Dhe profeti Al-Islam në Medinë tha: "Mlidhuni, u mblodhën njerëz në xhami. Do të falim tha namazin e xhenazës të një vllajit ton që nuk është prezant, ka ndruar jetën në Abisini. Ka ndruar jetë sot mbreti Nexhashiu." Dhe muslimanët bën për herë të parë të që quhet në termat islamik salatul ghaib, namazin e xhenazës pa xhenazë. Pra, në mungesë. Kjo është rasti i parë, precedenti i parë kur është fal namazin e xhenazës në mungesë, pa pas person për parë. Nexhashiu. Nexhashiu. Pra dua të them, kemi dy raste të ngjashme. Ky tha unë jam musliman dhe u bë musliman, po nuk e deklaroi. Në vetminë e tij falej, mori ca pjesë nga Kurani që kishin sahabët dhe jetoi si musliman pavarësisht në paraqitjet e jashtme, jetonte me ligjet edhe me botën e kishës, domethënë. E Zoti i Madh ja pranoi.
Pra shumë e rëndësishme, do të thonë njeriu deri ku shkon, deri ku e pranon. Dhe raste të tilla ne kemi me vjetra. Ndërkohë që kemi edhe precedentin e dy xhexhellarëve të profetit. Po. Po. Do të thonë mund të zbërtheni, po. Absolutisht, do të thonë nëse njerëzit do të dyshonin tek profeti Muhammed alayhisalatu wasalam, se është gënjeshtar apo mashtrues, i vetmi një që nuk duhet dyshonte ishte xhaxha i tij, Ebu Lehebi. Megjithatë, do të thonë kundërshtari më i madh që kishte ishte Ebu Lehebi, saqë ndodhte që profeti alayhis salam lëvizte ndër njerëz në kohën e haxhit ku vishin njerëzit, sepse haxhi bëhej pavarësisht se nuk nuk ishte në orientimet e islamit. Po, haxhi është një ritual mbetur nga koha e Ibrahimit. Po, po. Profeti futen çadra, për shembull, thoshte unë jam profeti fundit, ka një vetëm një Zot etj etj. Ky Zot duhet adhuruar. Sa mbaronte fjalin profeti Muhammed alayhis salam, futej Ebu Lehebi dhe thoshte, "Ej, ky është nipi im." Është i shkar nga mend. Domethënë, ai e dinte shumë mirë se kush ishte, ai njihte shumë mirë, domethënë, dhe megjithatë nuk e linte mllëfi, nuk e linte smira, nuk e linte zilia që ku bë ky profet. Të thotë kështu, domethënë, ose u bë profet. Dhe rastet faktikisht janë të shumta, domethënë që njerëzit e kanë kuptuar të vërtetën, janë njohur me të vërtetën. Mirë po, shkurt, domethënë nuk janë udhëzuar tek e vërteta. Mirë, le të kemi një pauzë të shkurtër dhe ta vijojmë më tej këtë bisedë. Mendja e pranon, por zemra mohon. Jemi në pjesën e dytë të emisionit me këtë temë. A mund të themi, o xhinderuar, që edhe ky është një qasje individuale që ndoshta zërin më të lartë atyre që sot edhe në çdo kohë ka luftuar Islamin ose muslimanët, është zëri pikërisht i atyre që e din të vërtetën. E vërtetë, sepse dëmi i tyre është shumë më i madh se sa dëmi i dikujt që s'ka njohuri dhe informacion. Dhe ju përmendët do të jap dy raste. Rasti i parë, rasti i regjisorit filmit holandez mbi pejgamberin alayhisalatu wasalam. Po kjo është shumë interesante dhe pak është potencuar faktikisht. Ai domethënë bëri një film, domethënë skandaloz, i cili prishte dhe jepte një imazh krejt do të ngabuar me profetin alayhisalatu wasalam. Dhe në momentin që ai u njoh me fen dhe mesazhet që solli profeti Muhammed, jo vetëm që e pranoi Islamin, po shkoi edhe në haxh, shkoi edhe tek varri i profetit alayhisalatu wasalam, dhe ata ja mundsuan që të kishte një moment të veçantë mes tij dhe pejgamberit alayhisalatu wasalam. Dhe shumë interesante kur u bë filmi ishte lajm. Po. Në moment që në momentin që ky u bë musliman, një nga organizatorët e petit. As tek lajmet e showbizit nuk e. Tek rubrika e showbizit nuk ishte. Që është fusha e tij. Po, po, po. Se kemi rastin e njërit nga organizatorët më të rëndësishëm të peticionit kundër minareve në Zvicër. Po, është nga rasti i tij që ka qenë politikan, po. Edhe ai, domethënë, në momentin që mori librat pa udhëzua. Pa kjo është ajo që zemra e dom, arsyeja e gjeti. Arsyeja e gjeti. Ne po kemi bërë një rast tjetër që zemra se dom dhe arsyeja e gjen. E gjen. Në këtë rast fuqia ose pushteti mbetet gjithmonë tek zemra. Për këtë arsye unë them gjithmonë, domethënë, edhe në ligjëratat e mia, në referatat e mia që muslimanët duhet ta falenderojnë shumë Zotin që i ka udhëzuar. Që zemra e tyre e bëri një zemër që e donte të vërtetën, dhe që arsyeja i çoi tek e vërteta. Për këtë arsye domethënë duhet falëndërosh Zotin për mirësinë e udhëzimit. Sepse ka të tjerë që arsyeja i ka çuar tek e vërteta, mirë po akoma zemra të tyre nuk janë të qelluar për ta. Po, jo, mund të flisni edhe mund ta zbërtheni këtë detaj, sepse është besoj shumë i dobishëm edhe për ata që janë besimtar, por edhe për ata që nuk janë, që edhe vetë besimi është dhuratë e Zotit. Gjithmonë e them, domethënë sa herë që kam debate të tilla, lutju Zotin që të udhëzoj. Dikush thotë, nuk jam i qartë ku është e vërteta. Sepse ju thoni këtë fjalë, po edhe ata të tjerë thonë këtë fjalë, dhe ata të tjerë thonë, gjithë thonë që këtu tek ne është shpëtimi absolut. Dhe unë ka qenë përgjigja që unë e jap gjithmonë. Them, lutju Zotin dhe thuaj, o Zot, kam shumë alternativa përpara meje. Më çoj tek e drejta dhe tek e vërteta.
Zotit pa tjetër do të japi një shenjë se ku drejtohesh dhe ku... Pa. Nëse ti je sinqert, ka për të dhënë Zotit shenjën se ku duhet orientohesh. Në qofë se ti lutesh Zotit me sinqeritet. A në qofë se ti e përdor këtë që për debat, është që është tjetër pastaj. Shumë interesante. Ju përmendët disa cilësi njerëzore, ose që, disa... Që bëhen penges. Po, që bëhen penges, ose që përmendët sinqeritetin. Pra, kur ti e dëshiron diçka me sinqeritet. Dhe përmendët pastaj disa cilësi tjera, siç është aroganca, siç është mendimasia, siç është po unë do lidhem zilia me dhe aroganca, mendimasia është zilia. Sepse le t'i lëmë më një anë për momentin interesat materiale dhe ta justifikojmë në thonjë se që për interesat materiale. Pse aroganca? Pse mendimasia? Pse? Sepse vetë mendimasia, nëse do t'i bëjmë një analizë, që do të thotë? Refuzimit vërtetës. Pse quhet njeriu mendimas? Sepse ose injoron njerëzit, ose injoron vërtetën. Kështu që ju paraqit e vërteta, po s'do ta pranoni, për shkak të mendimasisë që ka, domethënë. Dhe nuk e meriton, domethënë, një zemër e cila është e mbushur me mendjen e arrogancës dhe mendimasisë, nuk e meriton dritën e Zotit. Drita e Zotit është e përgatitur për njerëzit e mirë, për njerëzit e butë, për njerëzit e pastër, për njerëzit modest, për njerëzit që me të vërtetë duan të arrijnë tek e drejta dhe tek e vërteta. Ndërkohë që kjo e ka karakterizuar një krijes siç djalli, shejtani, i mbushur me mendimasi dhe i mbushur me zili. Pra shejtani ka pas të dyja. Pra djalli dinte të vërtetën? Absolutisht po. Aja nuk e pari se si Zoti krijoi Ademin? Ishte prezent. Zoti tha binin se çdo Ademit, ai nuk era se çdo Ademit. Pra ishin fakte dhe argumente. Edhe ai e përmendi arsyen. Kala ana khairun minhu. Tha, unë jam më i mirë se saj. Pra e nuk ka mohuar të vërtetën, por nuk është bindur asaj. Nuk është bindur vërtetën. Për këtë arsye, kur flasin dietarët për format e mohimit të vërtetës, për formave të mohimit të vërtetës është mospranimi i të vërtetës. Ignorimi i të vërtetës. Pra jo se thua kjo nuk është e vërtetë, jo ti thua kjo është e vërtetë, po unë nuk dua se ku bë ky, domethënë. Edhe iblisi kështu tha, ana khairun minhu, unë jam më i mirë se sa ky, pse unë duhet të bindem sejtë këtij. Pra fillohet përdorja arsyen dhe logjikën mbi atë që Zoti të shiron dhe don. Pastaj tha, unë jam krijuar prej flakës, ndërsa ky është krijuar prej dheut. Flaka është gjithmonë lart, dheu është poshtë. Si ka mundësi tani që flaka ti ulet dheut ndërkohë që dheu është poshtë? Pra, përdori një analogji të mbrapsht ose të kthyer mbrapsht, sepse prej flakës çfarë del? Asgjë. Çfarë prodhon flaka? Asgjë. Po balta, te me baltë bëhet gjithçka. Me baltë bën shtëpi, me baltë mbjell dhe nxjerr fruta dhe dritë dhe ushqime, gjithçka nga balta del. Pra nuk mund të jetë flaka më mirë se sa balta, sepse balta është burimi i jetës, si më thonë, ndërsa flaka nuk është burimi i jetës. Pra e karakterizoi iblisin, pra djallin, e karakterizoi mendimasia, e karakterizoi zilia. Dhe sa herë që njeriu është i mbushur me mendimasie, sa herë njeriu është i mbushur me zili, ka bërë një ti perdje mes ti dhe të vërtetës. Nuk depërton do të vërteta, arsyeja ja pranon, me mendje kupton që kjo është e vërteta, po mund të ketë arsye tjetër. Unë thash edhe pak më herët, mund të jetë mendimi i njeriu se do të humbi pushtetin e tij ose do të them fuqinë e tij ose respektin e njerëzve, sepse në momentin që bësh besimtar, do të jesh një nga besimtarët, do të them, do të falësh me ata, nuk do të jepet më prioritet, ti mund të jesh mbret, mund të jesh ministër, po do të futesh në rresht. Ai rrieshte mund të jetë në mes xhamisë, ai rrieshte mund të jetë në fund xhamisë, përpara teje mund të jetë njëri i varfër, mbas teje mund të jetë njëri i lypës. Po është një realitet komplet tjetër. Edhe këto gjëra domethënë ose frika se prit se po ti jam kështu, nuk do të bëj këtë bjerësy, do të flasë njerëzit, do të humb pushtetin. Pra mund të jetë arsyeja e pushtetit. Për këtë arsye në përgjithësi njerëzit që më shumë bëhen musliman janë njerëzit që janë si më thon pjesë e masave që nuk është të humbin gjë. Momentin që bëhet musliman, sepse të tjerët kanë shumë pikpyetje, edhe pse ndoshta e kuptojnë, edhe pse ndoshta e deklarojnë që kjo është e vërteta, po nuk i lejnë, domethënë, dëshirat e tyre, tundimet që të pranojnë Islamin. Po për shembull kemi edhe njerëz që edhe sot tek se ditë, po themi për historinë e Shqipërisë, për historinë e realitetit të postkomunizmit, realitetin 25 vjeçar që ndoshta për vitet e para ishte diku e përligjur fakti i paragjykimit të ta asaj çka ishte brenda në xhami, por që vazhdon akoma. Nuk janë
të interesuar ose nuk i qasen në një farë mënyrë asaj çfarë mund të përfitojnë nga ajo që thuhet, por i qasen nga ajo se kush është futur aty, ëh? Po filani aty, po pse unë me filanin, mund të trajtohet edhe kjo për fjalë. Dhe kjo mund të themi që është një prej mënyrave që ti i ve barierë dhe i ve pengesë një udhëzimi. Thot Zotin Kur'an, laukane khajren masa bakuna i lej. Po të ishte një e mirë, nuk do të ta kishën bërë ata për para nesh. Pra i dhujtarët, në gonë Muhammed al-Islam, kur shihnin që besimtarët pjesa e masës dhe popullit bëshin musliman, thoshin po të ishte, po pse do ta bëjnë ata për para nesh? Dhe kjo ishte një barrierë që ata i vinin vetes për të mos ta pranuar të vërtetën. Dhe është një gjë që ne e hasim edhe sot kësaj ditë. Njëherë them dikujt, në debat pata me të në një nga televizionet, thash pa e ke lexuar ndonjëherë Kur'an? Jo, tha, po thash pse nuk e lexon? Kam frikë thash se mbetem të. Kam frikë thash, nuk e lexoj thash, sa e di thash që kam mundësi që Kur'ani të bëj punë me mua. Pra ky është njëri i cili, domethënë edhe arsyeën e ka kundërshtuar, sepse njëri që ka arsye thotë, "Okej, në momentin që do të flas për Islamin, do të trajtoj një temë Islamin, duhet ta di se çfarë thotë Kur'ani." Pra njerëz që flasin shumë, deklarojnë shumë, komentojnë shumë rreth Islamit dhe kur i bën një pyetje thjesht, zoti, e ke lexuar ndonjëherë Kur'anin? Jo. Po thash pse nuk e lexo? Jo, thash se un kam frikë, thash se po ta lexoj Kur'anin do të mbetem të tha, sepse njeriu tha është i prirur për këto gjëra shpirtërore. Pra ky është njëri që qëllimisht e ka vendosur barrierën mes ti dhe të vërtetës ky njeri, domethënë edhe arsyen, edhe logjikën e ka futur në kafaz. Nuk do që të jetë e lirë, domethënë. Nuk e di si është raste të tilla se ato që theti për shembull, kam pas një herë takim me dikë dhe po i flisnim. Po thjesht si thot vin xhamin, apo ka ardhur filani në xhami, ai ka qenë komunist gjithë jetën. Subhanallahu. Ka qenë komunist ai tani po i falet Zotit. Ti tani nuk mund të arsyetosh pse ky Robi ka qenë komunist edhe ti mos vish në xhamin. Pra njerëzit janë, domethënë, përmendin nga arsyet nga më të habitshmet, po faktikisht po ti përkthesh, janë çështje mendimasie, janë çështje zilie, çështje smire, që bëhen sebeb, domethënë që njeriu mos pranon Islamin. Ndërkohë si është historia e atyre studiuzve francez që të cilët Bukaile, a mos ke për qëllim? Jo, studiuz francez, me sa kam jam njohur që janë kanë pasur kanë marrë të studiojnë atë ditë të përgjitur në të kundërthënje në shprehje dhe thënjet e profetit dhe më pas mbas një periudhe studimi të tyre, një pjesë për tyre kanë pranuar Islamin edhe enciklopedia më e madhe e hadithit. Po, si është kjo histori sepse edhe në këtë histori më duket ose besoj që mund të kemi argument për të kuptuar me fjalë se çfarë është zemra dhe çfarë është edhe pranimi dhe jo pranimi i vërtetës. Kemi domethënë enciklopedinë më të madhe të hadithit, domethënë fjalëve profetike e kanë bërë një grup orientalistësh francez. Qëllimi i tyre për ta bërë këtë enciklopedi hadithi ishte ti mbledhim të gjitha në një vend në mënyrë që dim se si të reagojmë në mënyrë që mos ta thotë një musliman nëse po prit se ka edhe një hadith tjetër. Edhe është prej librave të rrallë, domethënë. Edhe ti mjafton një fjalë të dish nga një hadith, një fjalë, ma shkon aty, domethënë, dhe çdo hadith që është përmendur fjala ma, uj, e ke aty. Ti di për shembull nga hadithi një kundërinor. Mjafton ta thuash atë kundërinorin. Pra si punë shkencore është edhe tashme. Një pjesë e tyre janë bërë musliman, sepse kanë parë që, domethënë, nuk mund të jetë kjo produkt njerëzor, nuk mund të jetë orientim i mendjes njeriu. Dhe një pjesë e tyre kanë vazhduar në atë drejtim. Kanë vazhduar në vetën. Janë shpëtuar nga procesi i punës dhe po kanë mbajtur një qëndrim me fe që nuk e kanë pranuar me zemër, pra. Enciklopedia ka mbaruar, është e mbaruar, domethënë, dhe një pjesë e tyre janë bërë musliman. Shembull tipik për këtë janë orientalistët. Po, orientalistët të cilët njihen me Islamin, njihen me të vërtetat e Islamit, njihen me, si më thënë, me shkencat islame në thelb, në më thënë, e kuptojnë zinxhirin e transmitimit, e kuptojnë transmitimin e fesë, gjuhën arabe e kuptojnë shumë mirë e tjerë, dhe vinë një moment që nuk udhëzohen. Po kemi dhe një rast tjetër tipik, në më thënë, një italiani, i cili shumë i njohur dhe i cili merret edhe me debatet, në më thënë, cilin Vatikani e dërgoj në Egjipt për cien, në më thënë, një hulumtuas rrëth islamit, në mënyrë që kenë bagajin e duhur mbi atë se si, domethënë, Islami i trajton gjërat e tjera të tjera. Mirpo ai në momentin që fillon hulumton dhe futet në shkencat e Islamit, deklaroi Islam. Dhe rastin fjalë, domethënë, ka qenë në Shqipëri, domethënë ka qenë nga viti
1993 deri nga viti 1996 dhe ka qenë domethënë prej italianëve të parë domethënë që janë futur në Shqipëri si italian në përhapjen e Islam. Është shumë interesante kjo. Domethënë ka pas raste shumë domethënë që njeriu që do të vërtetën dhe arsyeja e çon tek e vërteta e kap atë me forcë, e shtrëngon fort dhe nuk lejon që ti. Kjo pranohet faktikisht nga gjithë mendimi intelektual, mendimi filozofik botëror që nuk është problem vetëm fenomeni, problemi është gjithmonë qasja ndaj fenomenit. Pra qasja që zgjedh njeriu ndaj fenomenit. Ajo është një fenomen i caktuar. Varet se si shkon te ky fenomen, do të shkosh me arrogancë, do të shkosh me paragjykim apo do të shkosh me urtësi. Se do të zbulosh. Sepse kjo nuk ndodh vetëm me aspektin e besimit, ndodh edhe me aspekte të gjitha fushat. Me gjitha fushat. Edhe me fusha të tjera. Sepse edhe Islami në vetvete është shkencë në vetë dhe dhe në çdo shkencë mund të ndodhë një gjë e tillë. Njerëz që zbulojnë shumë të vërteta, po nuk e deklarojnë, nuk e thonë, para shtyje më të ndryshme. Ndërkohë që besimi ka një komponente shumë të fortë ndryshe nga fushat e tjera, sepse ti mund të qasësh edhe politikës me paragjykim, një politikan i caktuar, ndërkohë që s'ke asnjë fakt për një, nuk e di, për një afer ose për diçka, se dhe pa marr të dhënat e caktuar i qasësh. Por këtë çështje e besimit është ndryshe, sepse këtu kemi të bëjmë me një kombinacion pikërisht të zemrës, shpirtit, edhe të mendjes. Ndjenjës, mendjes, do të thonë janë shumë gjëra që zhvillohen njëkohësisht, domethënë. Dhe me që janë minutat e fundit dhe kush është ajo recetë që ju do të këshillonit njerëzve që nëse ata vërtet e kanë me dëshirë që të qasen të vërtetës, ta rrokin këtë vërtetë dhe të jetojnë, ta jetojnë jetën në bazë të kësaj të vërtete, si të qasen, pra dëshira, ajo gjë e brendshme që duhet të rregullojnë në vetët e tyre. Dëshira dhe vullneti të jetë për të arritur atë që është e drejta dhe e vërteta. Në momentin që është vullneti i mirë, kam për ta zbuluar të vërtetën dhe do të mbeten tek e vërteta. Në momentin që mungon vullneti i mirë, atëherë. Pra vullneti i mirë, e themi ne zakonisht, të kesh vullnet të mirë. Po, dhe ajo është përcaktuese në sukses. Nëse njëri ka vullnetin e mirë, Zoti do t'ia bëjë një shkak, një arsye nga më të habitshme. Të kemi parë njerëz, domethënë që janë udhëzuar për shkaqe të arsyeshme nga më që logjikisht nuk kanë pas raste që dikujt i është folur 10 vjet për Islamin dhe s'ka bërë xhap kur thon. Të është bërë sebeb dikush me një fjalë ka marrë në xhami dhe ka filluar të falet. Pra do të thotë, domethënë vullneti i mirë i personit, dëshira e mirë e personit do ta çojë tek e vërteta pavarësisht se kur apo shkaqeve që mund të jetë shkak domethënë për udhëzimin e tij. Ajo që unë do të thoja domethënë është le të qasemi zbulimit të Islamit me vullnet të mirë. Sepse ndodh edhe diçka tjetër në momente dhe në situata të caktuara që kanë ngjarje botërore ku vërtet feja dhe besimi vendosen në një farë mënyrë në një tabel qitje, mund ato kohra, mund atë periudhë, mund ato çaste ndodhin dhe çudi të mëdha ku njerëz, individ të caktuar, jo vetëm që nuk më lepse nga jo që farthuet, por direkt bëhet shkak, diçka që të pranojnë. Kërë rastin e fundit, rastin e Charles Hebdo, dhe më thonë, po thua se në gjithë botën në deklaruar, gjithë liderë, gjithë njështë deklaruar që kjo nuk ka lidhje me Islam. Gjithë e deklaruar. Ta një pyetje shumë e thjeshtë, nëse kjo nuk ka lidhje me Islam dhe feja e Zotit nuk orienton gjë e tila të herë, që fa në mbetet? Do të bëhem musliman. Feja e Zotit nuk orienton atë çfarë na mbetet. Mirë, unë të falenderoj dhe shpresoj që për gjithë ata që na kanë ndjekur të shërbejnë këto minuta, ky dialogim, këto gjëra që u than për si një shteg i hapur për ta rrokur të vërtetën, jo vetëm me arsye, por dhe me zemër. Pra, ne po japim rol më tepër zemrës se sa mendjes, po e marim të mirëqen që mendja dhe arsye e rogë të vërtetën, mi po zemra në betët pak prapa ajo, cila, dhe besoj, cila vullo se hapë derën, apo nuk e hapë derën. Më te përse sa tek arsye e njëzve të kemi shkuar tek zemra të tyre. Tek zemra të tyre. Miru të akofshim në thesar të tjerë.